Kryetari i BDI Sali Ahmeti ka përsëritur qëndrimin e tij se Fronti Evropian është bashkimi që do të antarësoj vendin në Bashkimin Evropian. Para të rinjve në Tetov, a i tha se antarësimi në BE do të ndihmoj këthimin e rinis në vendlindje. Pse Front për Europë? Po shërbim matë matë kombit, shtetit, nuk mundemi t'i bëjmë se sa ta antarësojmë në Bashkimin Evropian. Sepse duke antarësojmë në Bashkimin Evropian, mund të ndalim paksimin e njerëzve, rinia, të ri, po ikim, po largohen. Me antarësimin në Bashkimin Evropian, mund të planifikohet për këthimin e atyre që jenë jashtë. Sepse, antarësimin në Bashkimin Evropian ka beneficione, ka përfitime në kredi, falas, mbështetje, për të parafru standartet me bashkimin, me vendet e bashkimit Evropian. Kreu i BDI gjithashtu theksoi se BDI është partia e cila e ka elektoratin më besnik, a i theksoi se fitoria e partisë të ti në zgjedhjet e ardhshme është pa diskutueshme. Para nesh ka shumë punë. Mbi gjitha, jam krenar që elektorati i Bashkimit Demokratik për Integrim është një elektorat i betonu. Një nga elektoratet më të forta ndër parti politike. Më thotë, 99% e elektoratit Bashkimit Demokratik për Integrim, për 20 vite s'ka votu parti i tjetër. Vetëm Bashkimit Demokratik për Integrim. Të gjitha partit ka 30%, 20% i ka ne, dila ne, auto. Bashkimit Demokratik për Integrim ka elektoratin e betonur. A jemi fitus. Nuk diskutohet për fitorin, po sa të jetë fitorin, tu gjosh të jetë. Ahmeti sërish theksoi se BDI në masurinë e veriut udhëheq me digasteret më të rëndësishme në vend.